Shamin e hoqe, por kjo ju bë sebeb për vdekje. Me gjithë këtë guximi i Jina Mahna Aminit pushtoj zemrat e plot njerëzve në përbot. Ndonëse nuk jeton më, 22 vjeçarja që vdish në rrethana ende të pasqaruara, fitoj të premten çmimin Saharov për lirin e mendimit. Atë dhe lëvizjen për gratë e lira në Iran e vlerësuan fort Komisioni Evropian. 23 Saharov Prize. Çmimi Saharov i këtij viti shërben si një nderim për të gjitha gratë, burrat dhe të rinjët e guximshëm dhe sfidues në Iran, të cilët, pavarësisht se janë nën presion, po vazhdojnë shtytjet për ndryshim. Megjithëse çmimin se morën dot familjarët e sëndjerës. Dy prindërit e saj dhe vëllau arrestuan rrugës për në Francë nga autoritetet iraniane, teksa ju konfiskuan edhe pasaportat. E ndonëse në paraburgim, nëna e Mahsa se dërgoj një letër për mes avokatit të familjes. Dëshirova të jem e praneshme në asamblen tuaj dhe të shprej mirë njohjen time për dhenjën e këti qmimi, por fatkecisht kjo mundësi në umohua, në kundështim me të gjitha standardet ligjore dhe njërzore. Familja tutje tha se vajzës e tyre ishte marrë jeta padrejtësisht. Ajo vdish në shtator të vitit 2022, 3 dit pas ju arrestuan nga policia e Iranit për gjoja shkelje të ligjit të detyrueshëm të Shamis Sokokës. Teksa autoritetet thanë se ajo pësoj një sulm në zemër, të tjere thanë se ajo u ra nga policia dhe vdish si pasoj e plagëve të mara.